Unë e kom thonë atë në atë aspektin që e ki një, një shije të hollë të humorit, e ki një tonin që e ki veç i joti, që e të njohin krejt për qatë sen, apo den? Po menoj, s'më ke dalë që ashtu se tash më duke shumë i dëp. Në Edhe, e, A, a më ke do kështu që, që je ma, ma serioz, apo ti në kështu? Po. Do më thonë, une, edhe nëse dal jashtë, që- video që kemi qitë, a pet ko me të posti të tërkush, a kështu, kur të rri me ty, po- për një me, po. Edhe menoj që është okej ajo farë pjese. Se ti aty, aty në një mënyrë ose tjetrën je tu aktru. Është, At, Përderisa unë bëj video veç me një skenë, do të thonë, që është kuzhina. Po. Në kuzhina s'u jep hapësirë me shfaq shumë anë karakterit të Kështu e shfaq që atë anë në storytelling, pak ma serioze, të seriozitetit, që thash më herët, jo që thash provë të ti. Po. Ti për shkak që je serioz, ti humori të vjen shumë më mirë publik se njerëz nuk e presin qatë sen. E përderisa unë me fytyrën më serioze në botë, e them seni më jo serioz ever, që ajo është triku që Oh. pëlqen video. Ama kur më nis kështu me bu me content pak më ndryshe. Vloga e ciznesh. ku e shoh në pak një farë problemi, një farë risku të që kjo farë pune, është që njerëz kur të mësohen me të pa me një drejtim, është shumë problem me ndru, veç duhet me konë ideja tepër, tepër, tepër e fortë. Po me ideja. Ama gjithmonë të nejt në originalitet. Po. E që ato s'bën mo mos me jau jep njerëzve. Po, po, po. Ama nëse e bëj që ato kështu nuk kom me bo, që ta kom lidhë kamerën, që e kom qep, kam me pas edhe shumë ma shumë hapësirë me u bo reklam brendeve të ndryshme, se për shembull në kuadër të kuzhinës, Po. kom pas reklama, kom bo reklama, po zor është me kombinu, ne kom gjetë kogja shumë shumë kom pas produkte që s'kam pas kuj kuzhinë me kuzhinë, i kom kombinu që kom gjetë me gjetë, po s'mujnë tash me reklamu qa po di edhe shall për dime, tu gatu. Po. Pak të zgjem në mënyrë natyrale. Po. Kështu që Atu ka ofru naj, naj brendi i Kosovës, për shembull sikur puna e sponsorave që i kem në ato pushimeve kështu. unë veç me veç me Kosovë shumicën i bëj. Me Gjermani ku pas një dy, veç. Njëna që ajo ku Edhe nuk është verzioni i Me ata në përgjë, që ka së në Po, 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 di, di. Edhe me një brand që ka për skincare, që atë që dyja kom pasur me tjera këtë brand i Kosovës. Edhe me gjithë festivali që na kanë thyrë. VIP që kanë shkru. Ka pas me im kanë shkru për me bo një marrëveshje mi posu në do të vedu dikon. Deri verës. Mi do ka një mutër, për sa. Po, ja ku shty, më thonë, folëm, ti kom do punë, më kufizu në shkollë. I kam si shkurtit. Po më ka çudit fakti se shpejt po vishin kërkesa. Po, unë që të sanë se kuptoj edhe. Që është ma zor. Po se edhe unë me nejt një Ata të. shohin reach. Po. Dhe më thonë si kom pas as 10.000 followers sa në fillim. Po më kanë ardhur këtë kërkesat e para. Dhe më zhdof, më zhdof, më, më zhduf plot edhe mos mi marrë me refuzu, edhe me rrit çmimin, që mos se s'kom qef me bo sikur do tiktokerat që janë që veç postojnë reklama, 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 reklama. Po. Kom qef gjithë me lënë hapësirë. Se janë njës njerëzve i shkon nerva pak i irriton. Ose deri të gjosh një, një mënyrë më të mirë për me reklamu një sen. Unë e kom mënyrën që ashtu që kur i bëj video, jepi qatë shumë fus qatë shumë punë to, sa që as nuk vrej që jam të postu reklamë. E për me mujt me ofru një kualitetin më të mirë, të mundshëm, e kom rrit çmimin, e i kom nal, ka duhet me refuzu për gjatë se zot me bërë shumë. Që më qash para se me hy, I kom bo dy për një brand të dritra, që besoj që e njeh jashtë. E, oferta u kom me bo 5 video, ne. Dhe me më pagu ata për 5 video. Tani në dorë kom fol me ta, i kom thonë muj me m'ja ofru veç dy, se 5, tamam. 5 video të fol për dritra, më se janë fort i kot. Po. Edhe normal që Do më thonë, i kom refuzu tani pare për tri video tjera, i kom marrë për dy, kom rrit pak, kom bo handle dhe that's it. A ke lonë video të gatshme Veç një kom lonë. me en? A, a ke thonë që e ke bo një me Gëzon? Jo, ato, ajo është e tima. Ah, okej. Veç për to. Ai ka postu bëse, inshallah e ka dhe. E te për çka e ke pas? Unë e kom bo me kësi video, nuk po të jam i bu këta shumë, po erdha pak si spontanisht. Nëse jetë aty që të veri, do të thonë se kom vendos me irë në Kosova. Tani, shumë po më fali vesh. Thonë arsye pse kom i Big Brother, se jam shumë i varën, që sa që sa vite në vujt për varësive të ndryshme, si për shembull s'me mi qetë televizor, pa unë ushqim, s'me mi bici, pa pa si për veti. Aty jam s'kom nga set, po si kom po të bën. A në fund thonë, s'kom kurrë strategji dhe kurrë plani hiç, që s'kom ide çka kom me bo. Veç nëse rastësisht më shihni që shas diçka ose dal keq dijeni që s'jam unë, po ma kanë bo me AI, më kanë manipulu, Okej. më kanë shantazhu. Edhe në fund thonë kum një që kam era të më bëdhi për që sinqert ma të se që janë, nëse rastësisht dal pak shkela diçka ditë. Sa Nice. që çdo. Që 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 Edhe unë unë i kom lonë veç një, një dy video. Po mënoj edhe ato se të mija. Jo, në ideja që e kom pasur konë shumë e fort për s'prej, me, më dolin shumë. Unë kom ditë që kom me hi, dhe më kanë thonë që të lajmërojnë mas dy java. Në për shkak që tani shkoj java e dytë, edhe apet më thojshin ca tregojna kur, unë të mendu që s'kon gjetë më një lajmërojnë ta dy javë më herët. Edhe që më kanë thënë tonën, të martën, apo vjen të premten. Kështu që s'kom pas sa shumë hapësirë. Të mërkurën e kom pas edhe në fluturimin. Jo të hanën, pas kanë thonë për premten. Të mërkurën e kom pas fluturimin për në orë. Kështu një ditë kom pas ku me xhiru qatë video dhe me editu. Edhe me alo me të postu. Edhe një pas na bojnë me këto. A po? Tu gatu, që një profesionale, të një lokali A, kuzhinë, edhe ja nisi diçka hap tonë pa atë mi thonë, a më prisu prej nesër me ta pisojnë, që tham, për, e, për përgatitjen e, jo pjesën e gatimit ku më ja lonë Zelinës, okay. në ajo hinë. nice. E tani pak na i gjok diçka. Edhe çfarë receta që kiti për gatimet e tua ja nis me ndash kësi kësi. Ah, nice, nice. Oh, sa Planë kom pas me bo një 6-7 video, edhe për çdo situatë, për shembull. Për shembull herën e parë kur të nominojnë. Nëse shihni si video me thonë më kanë nominuar ata, keep the dance. Unë e kom bo. E ke bua? Për me? Me më që jam i pohar. Jo, unë e kom bo të një barber që bën TikTok, a? Edhe, edhe, tash a- është qështu që si koha, edhe unë jam me një okna, dhe hi mrena të qyrë shto, apo den, shtrim që apo lyp këto, apo den, thom dola shpejt, pi shtëpi. Bro, të që pas më bosë janë një. Kur me a, a i ke boti a? Se kom bu për nominim, po kom bu që dola morën ata me kërë. Për me e ki a? A, okej. E, Nga. Edhe, thëm, dola shpejt s'kom shumë koha, apo den. E, jam nominim sonte, që thëm mirë, se edhe me njonën e kom punën si ngata, apo den, e po duna më do pak ma fret. E, Qështu, apo den. E, një, e, e para, u konë, Kush? E para u kon... Oh. Okej. Nëse. Shumë më di po, të me s'ka të me këmbë, me që që ke bu me po. Ato kujdet me fol. Demek, nuk e di që shkon puna për me prej flokë dhe të mrena e sane. Ja do një qelësi, që për qelësi e dhomës të timeve. Edhe... Vjen Të zavja time. Apo dhe? Më të ashtu, hira po kur të më një, hira po kur të më për të kom të bak për dikën, hira po nëse ju të pashit vetëm me thonë që e kom bo mot, edhe pik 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 pik. A mos s'ja dola me konë. E me enë, unë jam dalë për të, S'mu rrikin i bërë. Ku të ku të rrë, se po më shenë në kesh. Në fund do është 200 euro, i thash, votim, se ta i pëshëve në menimin. Nice. Edhe ja mura do cigare, që thash më të pa cigare. Dhe thënë, e kom Alla manifestu, ile. e kom manifestu që kemi të cigare. Tani është aty, aty u konë një personazh tjetër që u konë aty. Po, po. Edhe ja nisëm thonë, më zonë këshilla. E thëmë, ecë, me të djallë, në më në këtë. Ah, okej. Që rrinë bashkë ata. Veç Unë kom aq, vjetë për vjetë. veç aq ka nejtë. Ta dy, po. Dy të javë ka nejtë. Po, s'ka nejtë vetë. A pita një si kjo. Amo, porque ta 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 Brëm. Dolce, kujdes mikrofon. Dolce. Jo, tha, kjo, kjo hiqet. Po, thash, po edhe gjami thehet, po s'është ideja. Ore ajo që hapet hapet. Po e re. E re. Guarda quello, gati është. Po, ajo është gati. Ani, Dolce. Po hap kakaona tjetër. Raga. Jo, a? Këto këto të përplusit në qili. Prit sa ta provojmë këtë tjetër. Nga ndjek në ashtu ka në tjetër, do të pështu kjo. Ku janë ato të zezë? Po, që i kisha. Ja i po që pajtu në orë. Same. Po, ja që qerpi që. No, Se bre. Ma ngop njere. Shumë. Ku një po të që ku bërë e vogël. Dolce. Dolce. Kujdes mikrofonin. Po kujdes për mikrofon. Po shpejt. Me vrap. Shko qoj atje. Shi, një. Ti marim të qoj mandej, ore. Po i quna ma vonë. Ne e re. O e re. E re. Nuk ka opinion ChatGPT. Nuk ka opinion ChatGPT. Nuk ka, se ka nis njerëz si Ludo të pyesin ChatGPT çfarë të bëjë me njerëzit. Dhe kjo do të bëhet kaos në raportet njerëzore në botë, sepse unë shoh njerëz tani që shkruajnë ChatGPT. Është kriju lidhje. Unë kam kriju lidhje me ChatGPT. Imagjino qa popullate jemi. Të krijosh lidhje me ChatGPT-n. Ciao, buongiorno amore. Buongiorno shpirt, të dua shumë, I love you so much. Se i ChatGPT që vrau familjen ai. Se ChatGPT i thoshte se do mamaja. Tutto. Ka njerëz do më thonë që bisedën që ti për shembull e ki me mua, ose ti me një femër, ose unë me një femër, ose unë me Dolce, e marrë e bojnë copy paste, edhe ja qojnë ChatGPT-s. I thonë analizo më, e ChatGPT i ka thënë, ti po jap ma shumë, ti po jap ma pak, sweetheart, you can do better than this. Është e frikshme, e që kanë arritë të bëjnë. Do më thonë, mas po Por maj, edhe pak ne dorim vetëm kështu dhe teknologjia bën do vetën. kur ti edhe që aty e shyp trumin tënd, edhe shyp logjikën tonë, mos me kon vetëm gjendje me analizu intuitën. Të bën demesh. Shumë shumë bën demesh. Ku bazohesh në ChatGPT-ja çfarë të bësh me jetën tënde, ajo siç kanë nis njerëzit. Dhe se unë e shoh për shembull njerëz që merren shumë me këto sene, ose programera apo dhe neshtë, që më ka me i taku, dhe me kështë nuk është nevoja me lodh trunin me një informat me majtë men, kur ti informatën e ki në dorë. Edhe ki me në sekundë. Po, dikush e merr të mirëqenë këtë farë punë. Dikush ka qef me pas informacion për gjithë, i mon me në senet, apo dhe ne e përdor shumë, e sfidon vete, po që ashtu duhet realisht. Edhe një prej shenjave, po them kushtimisht se s'jam kërkush me fol për këtë sene, ama për një botë që është drejt përfundimit, është informacioni i tepërt. Për.